Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën e COVID-19 në vendin tonë. Raste ditore të identifikuara pozitive po vijojnë të rriten, ndërsa vijet re se është ulur vigjilenca dhe mosbatimi i rregullave të përcaktuara. Ndërkohë, kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në IShP. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 364 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 82 raste. Kryesisht, kontaktet e rasteve të konfirmuara më herët pozitiv, por edhe raste të reja në proces hetimi në rrethet Tiranë, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijon: 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Kruj, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga 1 rast përkatësisht në Korçë dhe Pukë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 9 qytetarë, duke e çuar numrin total të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1064. Në 24 orët e fundit, ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor, 68 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacientë, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 571 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Të nderuar qytetarë, nisur nga fakti se ditët e fundit po vihet re shtimi i rasteve në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtor, i bëjmë apel të gjithëve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancimin fizik, të ruajmë higjienën personale, bizneset dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Në këto kushte është domosdoshmëri mbajtja e maskës në ambiente publike dhe ku nuk është e mundur të ruhet distanca fizike. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton se virusi është mes nesh dhe përsa kohë nuk ka një vaksinë, qytetarët duhet të përshtaten me normalitetin e ri dhe të përshtasin sjelljet e tyre duke u kujdesur për zbatimin strikt të çdo rregulli të vendosur. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes. Kontaktoni me mjekun e familjes ose telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127 nëse dyshoni nëse ju apo një i afërmi juaj është i prekur me COVID-19. Faleminderit.